Përshëndetje nderuar televizionistë, një tjetër rikthehemi në studio pas së pauze publicitare dhe tani do të jemi me të ftuarin e parë virtual. Ai sot është Nezir Kraki, i cili është pedagog, përshëndetje, i diplomuar në Stanford në Francë, po ashtu dhe është aktualisht pedagog në Paris Est Créteil, një universitet në rajonin parizien. Përshëndetje edhe një herë profesor, kënaqësi që jemi bashkë. Përshëndetje juve, faleminderit shumë. Profesor, një pyetje, ta fillojmë pak me Francën. Ju jetoni në Paris, normale që në Francë në këto momente është duke u bërë një debat sa etik, deontologjik, pra me rregullat që rregullojnë zanatin e mjekësisë, po aq edhe shkencor, midis një mjeku kontravers. Franz Dyshi përpara disa ditësh kishte një material për të, Le Parisien, gazeta numër 1 në Francë për nga tirazhi, kishte një intervistë të gjatë me të, profesor Didier Raoult i Spitalit Marsejës, i cili po i administron personat të prekur me COVID-19 klorokin. Por debati konsiston në atë që mjek të tjerë thonë që ky është një ilaç i cili nuk është nuk ka marrë, le të themi, vulën shkencore nga një grup i madh mjekësh dhe nga studime të shumta. Si ka evoluar? Ky është deri përpara disa ditësh, tani unë nuk jam shumë në korrent me çka ndodhur sot dje. Po, është vërtet që kjo temë është bë tema kryesore e këtyre ditëve, sepse është edhe paniku që është në doza, masa e stresit është ngrit në popullat këtu, janë 67 milion francezë, jemi në për masa shumë të mëdha se sa në shtetet tona atje, dhe dje numri i vdekurve e ka kaluar 1300. Kështu që është veç jemi në krizë, në stad gati tragjik të krizës së virusit. Tash Didier Raoult nuk është edhe aq kontrovers, siç thuhet. Ajo është profesor, domethënë titulli një mjek me titull profesor në Francë. Mjeku kontrovers nuk ishte cilësim i imi, ishte cilësim i strishës që i kishte vënë Franz Dyshi, që kujtoj për teleshikuesit, që është kanali publik në Francë, një nga dy kryesorët bashkë me TF1. Domethënë strisha ishte e tyre, unë thjesht e mora dhe e thash, po nuk e thotë ndryshoje. E thoni ju atje, kontrovers apo jo? Po, në fakt, në Francë është vendi i debateve, i kontradiktave, i polemikave, dhe këtu, edhe për rastin e një bari apo një medikamenti të ri, ka non-stop për dhe kundër. Tash jemi në urgjencë absolute. Urgjenca absolute është sepse vetëm në rajonin e Parisit janë aktualisht gati 1000 persona në gjendje të rëndë, dhe spitalet e Parisit me rrethin janë gati në mbi popullim dhe nuk do ketë shtretër brenda pak ditëve. Kështu që urgjenca e situatës nuk ja lejon luksin procedurial as Ministrisë së Shëndetit, as Komitetit të Etikës, i cili i validon barat e reja që zbulohen apo vaksinat. Kështu që Didier Raoult ka propozuar që të suprimohen ato etapat e validimit standard në mënyrë që të shkohet në mënyrë të shpejtë në bazë të një studimi testi klinik, cilin ai e ka realizuar mbi 25 persona të prekur me COVID-19 dhe sipas studimit i cili është publikuar në një revistë shkencore për një javë, le plaquenil, një medikament këtu i Sanofi, i gigantit francez të farmaceutikës Sanofi, i cili përmban klorokin, sipas Didier Raoult, i cili ka titull profesor universitar në mjekësi, dhe i cili është shumë i cituar shkencërisht për zbulime, ka dhe bakterie që mbajnë emrin e tij, domethënë është mikrobiolog shumë i njohur. Absolutisht. Megjithatë është pak jashtë kuadrit dhe ajo e bën atë pak si kontrovers, sepse historikisht këto 20 vjet e fundit ai kishte qenë si a contre-courant, frëngjisht i thonë. Kundërrym. Nuk e kanë ndjek sa duhet atë që është mainstream. Më fal, një gjë ju po thoni që ilaçi që mban principin bazë, principin aktiv klorokin, qenë ka një ilaç, pra me emrin komercial që ju më thatë, Plaquenil. Pra qenë ka një ilaç i Sanofis, sepse ideja ishte që duke qenë
që në këtë luftën dhe lojën e ilaçeve janë dhe miliona në lojë. Do më thënë, ideja ishte që të mos kishte mbrapa një prapamendim, po kur derisa një nga laboratorët më të mëdhenj botë e paska këtë, atëre nuk është se doktor Raul po kërkon një ilaç nga ata no name, pa emër, do më thënë, mjaft. Po, gjithsesi, kjo është e vërtet. Do më thënë, nuk bëhet fjalë për një, se nuk jemi në Amerikë për shembull, në Amerikë ka tjetër procedurë për validimin e ilaçeve dhe ka tjetër qasje vis-a-vis pacientëve, smundjeve dhe big pharma atje, gjigantët farmaceutik në Amerikë, para pacientit zakonisht e shohin rentabilitetin financiar dhe atje është gati normale kjo. Në Francë ka krejt tjera procedura. Profesor Raoult nuk pretendon që ka zbulu ilaçi ekziston, ai veç e ka zbulu në thonjza kombinimin, dozimin, një dozim i ri dhe një kombinim me plakenil i cili përmban klorokin me azitromicin që është një antibiotik i fort, kombinimi këtyre dyve me pozologji, me marrje njëri 12 ditë, tjetri 6 ditë, sipas testit klinik që ai ka realizu, ka dalë i efektshëm. Tash, ka plot mjek në Francë që janë kundër kësaj qasje, sepse është edhe ngutshme, realisht është e ngutshme, është e pa menduar ndoshta sa duhet, por... Do doja vetëm këtu, me që vetëm një detaj për teleshikuesit, ju patjetër që e dini, jeni në ndjeni për kësaj, por në intervistën që ka dhënë për shembull për Le Parisien, ai thotë, unë, si çdo mjek tjetër, nga momenti që kemi, më tregohet, që një trajtim është efikas, e gjej imorale që të mos të administrosh atë. Ka që thjesht është historia. Po, edhe për më tepër, bari në pyetje është i testuar, nuk është i konsideruar si i rrezikshëm apo i pa njohur. Domethënë, edhe sqarimi i një mjeku tjetër ishte shumë i logjikshëm. Tha, i kemi 3000 persona të smur rënd aktualisht. Stoqe kemi mjaft, të plakenil, të azitromicin i kemi gjitha. Hajde t'i administrojmë këto kombinacionin e profesor Raultit, ta provojmë, nëse nuk funksionon, nuk funksionoj. Nuk ndodh në i kiamet. Kështu që ideja e profesor Raultit është ta testojmë, dhe për atë arsye edhe testimi, protokolli i tij, kombinacioni i tij është fut në kuadrin e studimit pan-evropian që quhet Discovery dhe me cilin sot merren disa shtete dhe janë duke u testu klinikisht gati 4000 persona prekur me virusin COVID-19 dhe do dalin rezultatet. Mirë, por rezultatet do dalin pas 4 javëve. Dhe ideja në Francë është që 4 javë ndoshta janë shumë tepër pritje për validime shkencore eksperimentale mbi një masë më të gjerë të pacientëve. Profesor, ajo që pam nga Franca është që mjek të ndryshëm, po mbetemi pak për momentin të mjekët, kanë dalë dhe janë ankuar. Ka pasur nga ata që ja kanë thënë kryeministrit Eduard Filip, ka pasur nga ata që ja kanë thënë në studion e BFM TV, që në lindje, pra duhet kujtojmë për teleshikuesit, lindja e Francës ka një numër shumë të madh të prekursh me koronavirus. Kur them lindja, kam parasysh Alsasën, Strasburgun, Mulhousën, dhe kushtet nuk janë ato që priteshin nga një vend si Franca, të cilën kryeministri ynë, po e citoj, e konsideron monarkia e sistemit shëndetësor. Pse kjo? Është e vërtetë, në fakt. Disa muaj para krizës së këtij virusi, para shfaqjes së virusit në Kinë, mjedisi spitalor francez ka protestu, ka qenë në grevë për mungesën e aparaturave moderne, për mungesën e investimeve, për këputjet buxhetore në spitale, për suprimimin e qindra posteve për asistent në administrative apo tjetër. Kështu që madje në Spitalin Universitar Strasburgut, në mungesë të tamponëve kanë filluar ta bëjnë me CT scan, me imazheri, testin e koronavirusit që... Po, dhe 58 pacient francez
veç janë eksportu në Gjermani, Luksemburg dhe Zvicër, nga rajoni i Strasburg, Alsace, sepse nuk ka shtretër. Franca, tash me krizën ne kuptuam këtu që Franca kishte vetëm 5.000 shtretër me respirator artificial, ndërsa Gjermania e kishte 25.000, dhe Gjermania ka kapacitete buxhetore që ta dyfishoj numrin e tyre brenda muajit ndoshta, derisa Franca prej fillimit të krizës ka arrit të dal nga 5.000 në 8.000 shtretër me adaptim të shtretërve natyrave tjera. Kështu që Franca qalon, Franca ka mjekësinë shumë të avancuar si shkencë, si etik, si deontologji, por logjistikën në mjekësi e ka gati demode dhe të tejkaluar, si teknologjikisht, si infrastrukturë, objekte. Kur shkon në spital publik në Francë, pritet shumë mirë, janë gjithçka është në rregull, veç se e vren me njerë që nga korridori ka fillu me u shpartallu, si objekt, si strukturë, si logjistik. Profesor, një pyetje, a është detajuar plani për 300 miliard euro i presidentit Macron, i cili ndoshta për të siguruar francezët, ose ndoshta sepse kishte të sinqert, tha leta dha peje, shteti do të paguaj. Do paguaj, po. Në fakt, ajo që është detaju me ligjin specifik që u votu javën e kaluar, janë fillimisht 45 miliard, të cilët do injektohen, do mobilizohen me njëherë për shpëtimin në urgjencë të vendeve të punës, sepse janë 700.000 vende pune që janë prek nga shomazhi, nga ndërprerja punës, papunësia e pjesshme apo teknike, dhe 45 miliardet do mobilizohen tash me njerë për mbulimin e rrogave të tyre personave në mënyrë që firmat mos të kenë nevojë të largojnë definitivisht nga puna, të ndërpresin kontratat. Pra do paguaj rrogën e tyre, do ta paguaj shteti? Po, një pjesë të rrogës, nëse je në shomazh teknik, në papunësi teknike, apo gjysëm papunësi, pjesa që mund në rrogë do ta marrë përsi për shteti. Do më thonë, nuk do jetë ngarkesë as për punëdhënësin, as për punëtorin, shteti do ta mbulojë. Kështu ka funksionu edhe Gjermania kur ishte kriza financiare, dhe tash Gjermania ka aktivizuar njëjtin mekanizëm që quhet atje Kurzarbeit, punë e shkurtuar, dhe ajo që mungon e financon shteti. 300 miliardët në fakt do mobilizohen gjatë vitit, deri në fund vitit, si lehtësime kreditore për firmat, si ulje taksave, shtyrje e tatimeve për bizneset mëdha, të vogla, të mesme. Ajo shumë nuk është e saktë me siguri. Ndoshta do shkojë deri në 500 miliard, por 300 miliard që mendohet është estimacion, është vlerësim. I bie që kriteret e konvergjencës të Maastrichtit, ato kriteret për të mos kaluar një nivel të caktuar të borxhit publik e tjera të vendeve anëtare të eurozonës kanë fluturuar në ajër me këtë krizë. Dje, jo të martën kisha ligjërat me studentët online, se tash jemi gjithë në distancë, dhe njëra nga lëndet e mia këtu quhet politikat e BE-s, dhe pikërisht ju fola për këtë, sepse aty në mesin e studentëve ka, se janë francezë, do më thonë, këtu ka polemika shumë, debate shumë, dhe janë goxha... Vëndi ku bëhet debat dhe në kafe, në një brasëri, fillon dhe debati, dhe ose në për ato kavë, do më thënë, bodrumet e po, kështu që debati atje është sport popullor. Kështu që unë kam disa studentë aty që janë relativisht euroskeptik, dhe dje më thanë, profesor, Evropa kishte suprimua 3%, pse na lodhin me 3% buxhetor, kontrollin buxhetor në nivel evropian, kur qenë ka e mundur edhe pa të. Kështu që presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, ka lajmëruar javën që shkoi pezullimin, suspendimin e përkohshëm të gjitha shtrëngimeve apo ndalesave financiare, buxhetore në nivel evropian, për t'ja u leju shteteve, sidomos shteteve të mëdha të prekura nga virusi,
që të zhbllokojnë fonde shtesë të cilat asnjëri nga këto shtete nuk I kishin para pa në buxhetet iniciale të validuara, të votuara në parlamentet e tyre. Një pyetje për komportimin social. Kur presidenti Macron doli dhe foli, të nesëmen ajo që pash nga shtypi francez ishin turma njerëzish dyndur në për stacionet e trenave të Parisit që shkonin në Provence, në periferi, dhe jashtë rrethit, jashtë rajonit parizien, në vendet të ndryshme të provincës, qyteteve tjera, pa respektuar distancimin social, për distancën mes njerëzve, pa respektuar masa mbrojtëse dhe ose, për shembull, ka vazhduar dhe më pas, sësi, për shembull, në shëtitoren e anglezëve, në Nice, për shembull, një shëtitore tip lungomares, që quajmë ne në Shqipëri, plot me njerëz në ditët kur kishte filluar ky lloj rezervimi për të dalë. Ju nuk e quajtët konfinment total, pra izolim total, sepse edhe ajo ekuivalenti gjykatës kushtetuese në Francë këtë e hodhi poshtë, por kishte një lloj papërgjegjshmërie nga publiku. Rastet e shtuara e kanë bërë publikun francez në Paris, por dhe në qytetet e tjera më të përgjegjshëm. Po, edhe janë shtrengu ato masat, se nuk ishte izolim total, por pastaj intervenoi edhe presidenti dhe kryeministri dhe sollen disa shtrëngime të reja, për shembull, tash ne kur dalim nga shtëpia duhet ta printojmë një autorizim për daljen nga shtëpia, I cili i ka Po ai është në nderin e nënshkruesit, pra është një gjë që ju nuk e merrni, po imagjinoni po t'ishte në Shqipëri apo në Kosovë një po, ai është formati tip që ju e printoni nga faqja e Ministrisë Brendshme, e firmosni në nderin tuaj dhe dilni dhe justifikoni arsyen pse keni dalë. Po imagjinoni për shembull një deklaratë tillë në Shqipëri apo në Kosovë, do ishin gjithë rrugëve. Jo, këtu duhet megjithatë duhet me dëshmu për shembull nëse thu që je duke shku në punë, duhet ta dëshmosh se ke lidhje legale me adresën e punës, duhet të kesh vizitkart, duhet të kesh kartë identiteti, nëse thu që po kthehesh në shtëpi, duhet ta dëshmosh ku është shtëpia. Kështu që mu ndalen policia para disa ditëve dhe më kërkuan gjitha këto. Kështu që nuk është veç deklarim. Po aktivitetet sportive individuale janë ndërprer? I kanë limitu në 1 kilometër rreth shtëpisë dhe nëse gjati 1 orë. Do të thotë largimi nga shtëpia mund të zgjasë vetëm 1 orë. 1 orë dhe 1 kilometër, domethënë kush vrapon shumë duhet I bëj shpejt që të mund të bëj një gjysmë maratone, nëse do të bëj një long run. Mirë. T'ju bëj një pyetje tani në lidhje me le të themi një vështrim paksa më makro për gjithë çka po ndodh. Ajo që u vurej profesor nga të gjithë mënyra se si u menaxhua jo vetëm në Francë, por edhe në vende të tjera, ishte një mungesë gatishmërie e shteteve, Francë, Itali, Spanjë, edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, pa folur për Britaninë e Madhe, që luajti Chevalier Seul, siç e quani ju në Francë, pra kalorës I vetmuar, me idenë e imunitetit të turmës, dhe pastaj u tërhoq dhe ju bashkua Europës në masat që pak a shumë janë marrë gjithandej në të njëjtën mënyrë, ku më shumë, ku më pak, ose ku më fort, ku më të lëshuara, por janë marrë. Pse kjo? Në politika e strucit kam lexuar në shtypin francez, kështu e keni quajtur. Pra struci, për gjithë teleshikuesit, fut kokën dhe gjithë pjesën tjetër të trupit e ka jashtë, po mendon se është I fshehur nga rreziku thjesht duke futur kokën. Me këtë logjik, s'është pajtuas profesor Raoult, dhe ai është kundër izolimit për shembull. Njerëzve ai është për testimin masiv dhe trajtimin masiv njerëzve si në Korenë e Jugut. Tash, pse I zuri këto shtetet në Evropë si, në fakt gjitha kanë qenë, edhe Komisioni Evropian, edhe kancelarja gjermane, Merkel, edhe këtu në Francë, qeveria e ka pranuar një pjesë të fajit, sepse e kanë nën vlerësu rrezikun, e kanë konsideru me javë që ai virus do qëndroj vetëm në Azi dhe me disa kontrole në aeroporte do menaxhohet. Kështu që kur bëhe shumë e madhe në Itali, pastaj e kuptuan, por veç ishte vonë. Tash mjetet, mekanizma mbrojtës, unë ju thash edhe studentëve, më shumë ka sot në Francë dhe në Evropë, mekanizma që aktivizohen shumë lehtë për mbrojtjen e kafshëve dhe të ambientit,
se sa mekanizma që aktivizohen për mbrojtjen e njerëzve, shëndetit të njerëzve në rast epidemie të papritur. Kështu që e gjitha kjo do jetë si mësim, këtë e tha dhe presidenti Macron, do jetë si mësim edhe për qeveritë nacionale në nivel të shteteve dhe për Bashkimin Evropian, se të nesërmen pas virusit, pas krizës, politikbërja do ndryshojë. Politikbërja, vendimarrja do ndryshojnë dhe do jenë më të brengosura për nevojat reale të njerëzve. Nuk do ketë Franca veç ka njoftu tërheqjen, qeveria franceze ka njoftu tërheqjen nga disa reforma që i kishte lajmëruar si revolucionare para disa muajve, sepse prioritetet kanë lëviz. Prioritetet lëvizin kur një shtet futet në bërë me 500 miliard për shkaku i një virusi. Profesor, me që jepni lëndën, një nga lëndët që jepni është edhe ajo për politikat e Bashkimit Evropian. A ka qenë kjo një test për Bashkimin Evropian në të njëjtin nivel, në mos më shumë, si ka qenë dikur PESCU në fillimet e saj, politika e sigurisë dhe politika jashtme dhe sigurisë përbashkët, që ishte një test, ku u testuan në Ballkan, luftrat në Jugosllavi, Bosnjë, më pas Kosova, kur kishim të parin përfaqësues politikë në jashtme që ishte Javier Solana, mbasi mbaroi mandatin sekretari NATO, e tjera. Pra, do me thënë, Europa është testuar, koherenca e saj në politikën e jashtme është testuar në Ballkan. Koherenca e saj, le të themi, se Europa funksionon si një treg unik, pra ku mallrat qarkullojnë lirshëm, qytetarët qarkullojnë lirshëm, një francez mund të shkojë punojë në Francë, në Francë apo pastaj në Itali e tjera. Madje ka dhe programe shkëmbimi që nxisin shkëmbimin brenda për brenda kësaj Europe. Por në rastin e Italisë apo dhe sa po filloi kriza, pam që u bllokuan eksportet e produkteve mjekësore, pajisjeve mjekësore. Dhe ka pasur revolt në Itali, duke thënë që ne do t'ju bleni me para. Pra, një nga 4 lirit themelore, ajo e tregut lirë, si kur u vu në pikpyetje, ndërkohë që është një nga themelet e Bashkimit Evropian që në 51 me traktatin e Qeligut dhe Qymyrit. Ashtu është, në fakt, kjo vjen nga mungesa e mekanizmave, menaxhimi një krize tillë nuk figuron në asnjë traktat, në asnjë tekst legal të BE-s, në asnjë ligj gati as nacional. Gjitha kjo krizë do i ndryshojë me 10 ligje edhe në Francë, edhe në Gjermani, edhe në Itali. Me 10 ligje do pësojë ndryshime për readaptim, sepse gjithë e kuptuan edhe BE-ja që nuk mund të funksionojë. Nëse mbyllja e kufirit, ndalimi i qarkullimit njerëzve dhe mjeteve aplikohet si masë mbrojtëse kundër një virusi, atëherë normal që qarkullimi i madrave është bllokohet. Kur Zvicra si pjesë e Schengenit bllokohet, mbyll kufirin, normal që barat, medikamentet që ajo prodhon në masë e që me cilat furnizohet gjithë Evropa, kanë vështirësi me dalë nga Zvicra, edhe pse është ngjit me Italinë. Domethënë, gjitha këto janë anomali të cilat ndodhen për herë të parë, sepse nuk ka pas krizë tillë prej që është kriju prej traktateve të Romës në 52-shin, 57-ën, nuk ka pas krizë tillë në pan-evropiane e cila obligon mbylljen e kufirit, e cila obligon ndalimin e njerëzve në masë, izolimin e njerëzve, kështu që për këtë arsye në Francë prej 2-3 ditësh qeveria ka ndruar pak kursin e diskursin dhe tash thot që ju lutem shkonin në punë. Shkonin në punë, bëni çmos që mos ndalet aktiviteti, transporti. Unë isha dje në rrugë me makinë dhe pash që gati ekskluzivisht vetëm kamion kishte. Transportuesit janë të qarkulluar. Ju po thoni që pavarësisht kontrollit që ju u bët objekt kur dolet një ditë nga shtëpia dhe thatë gjitha të dokumenta, vërtetimin e punës, deklaratën që ju na e treguat e tjera ju a kërkuan, pavarësisht saj, qeveria po kërkon të mbajë gjallë zinxhirin ekonomik të vendit. Industrial dhe ekonomik, sidomos, sepse parashikoni ju që Franca, ose ndoshta Franca jo, se Franca gjithsesi ishte e gatshme të hedhë deri në fundit 300 miliardë euro. Amerika po shkon në 2.000 miliardë, 2 trilion, se sigurisht se cili vend sipas së fuqisë vet. Por në një botë të interconnected, të ndërvarur, të ndërlidhur, ku shëndeti i Dow Jonesit jep që të shti deri Azia e largët,
mendoni se bota mund të hyjë në një recesion? Si efekt boule de neige? Po, në fakt, në Francë, l'INSEE, Instituti Statistikave Kombëtare këtu, dhe Ministria e Ekonomisë veç kanë njoftu që do ketë 1%, minimumi 1% të kurrje nga prodhimi, fuqia e prodhimit brendshëm francez, që është ekuivalente prapërësisht me shpenzimet që do angazhohen. Megjithse Franca është sot në bërsh 2.000 miliard, do më thonë është 98.7% e prodhimit saj bruto e ka bërgj, me masat e reja do kalohet për herë të parë në historitë Francës 100%. Kështu që do ketë krizë, do ketë recesion, por jo në natyrën e recesionit që ka ndodhur me krizën e Lehman Brothers, krizën financiare botërore në 2008, sepse atëherë ka ndodhur kriza i është imponu gjithë dhe nuk ka pas mekanizma shpëtues, nuk ka pas gati asnjë shtet, kanë marrë muaj dhe disa dhe vite derisa kanë ardhur në pajtueshmëri për mekanizma shpëtues. Tash mekanizmat shpëtues janë mendu në mas të madhe, janë leju, janë autorizu nga BE-ja, nga bankat qendrore të shteteve përkatëse, domethënë edhe les taux d'intérêt të këto interesat fikse dhe të lëvizshme të kredive të mëdha që jepen shteteve do rishikohen në mënyrë që ekonomia të mos bllokohet në nivel botëror. E qartë, një gjë që të ngjashme bëm në Shqipëri, e ulëm nga 1% të çuam 0.5, niveli më i ulët që të bëhet kredi dhënia më e lirë. Mirë, profesor, edhe një pyetje në këtë temë dhe pastaj nëse më lejoni pak minuta të shkonim në Kosovë për atë që ka ndodhur. Një pyetje e fundit. A shihni ju një përpjekje nga disa vende për ta përdorur këtë situatë për kufizimin e lirive apo ky është një kufizim i përkohshëm? Që askush nuk do ta vinte në përfitim të vet apo hofi për ta vazhduar pastaj si një mënyrë të vepruari. Jo, në fakt, unë nuk e shoh kufizimin e lëvizjes në këtë rast duhet ta kuptoj secili. Sidomos në shtetet ku lëvizja është e lirë, ku njerëzit megjithatë edhe nëse nuk ka nivel të kënaqshëm të demokracisë, siç është rasti me Shqipërinë. Prap lëvizja e lirë sigurohet, garantohet dhe njerëzit, domethënë, është e drejtë e pa cënuar dhe e pa cënueshme. Në Francë është totalisht, për këtë arsye dhe francezët morën kohë derisa kuptuan arsyeshmërinë e izolimit, sepse këtu në Evropën që unë e njoh këtu dhe që ju e njihni, këtu kanë 70 vite që nuk ka kufizu kush lëvizje, nuk ka obligu kush një qytetar të rrinë në shtëpi, kështu kolektivisht, prej luftës dytë botërore, prej që është kriju BE-ja, këta janë në një cikël relativisht paqësor, pa shtrëngesa, pa ndalesa, dhe ju bjen kjo si befasi. Tash, unë ju thash edhe në punë ditë kolegëve, unë jam rrit në orë policore në Jugosllavi, unë e di çfarë do të thonë me mos me guxu me dal nga shtëpia, kështu që për mua nuk është një ndryshim i madh. Po për juve, kështu që ju s'keni pa kur policë të dera shtëpisë nuk ka ardhur kush kur me ju terrorizu, për juve do jetë e vështirë, se për mua unë jam adaptu. Profesor, ishte kënaqësi që folën për këtë pjesë, tani ty pjesë që më pjesë tjetër që ju e keni po aq për zemër, ajo që ka po ndodh në Kosovë. Dje pas mesnate me shumicë të madhe votash parlamenti shkarkoi qeverinë e Albin Kurtit. Tani, në gjithë histori, është çështja e mënyrës se si u menaxhua koronavirusi, shkarkimi i ministrit të brendshëm nga ana e kryeministrit, përplasjet e presidentit me kryeministrin për vendosjen apo jo të gjendjes jashtëzakonshme në lidhje me menaxhimin e situatës për koronavirusin, apo Albin Kurti u hoq për amerikanëve ose për një pjesë të amerikanëve që me krye ambasadorin Grenell që lobojnë për heqjen e taksës me Serbinë. Në fakt, po, e para duhet ta konstatojmë që fatkeqësisht dje në Kosovë politika ka rënë nivele shumë të ulta që dëshmojnë diskordancë totale
me përgjegjësinë publike dhe nevojat e qytetarëve. Dje në Parlament Kosovës e kemi pa gjithë që përfaqësuesit të supozuar legjitim të popullit, në fakt i dhunuan publikisht të gjitha votat, do të thotë lirinë e zgjedhjes së qytetarëve, që është qelsi i demokracisë, që është baza, themeli. Sepse qytetari veç atë armë ka, veç atë mundësi e ka, veç atë pushtet e ka, voten. Dhe kur një parti, disa parti, mbledhin vota për diçka tjetër, me arsye tjera, dhe sa po t'i mbledhin ato, shkojnë, mblidhen bashk, dhe i hedhin ato në tezga, në treg, për para një ambasadori, qoftë amerikan apo marsian, kjo është dhunim brutal i demokracisë, i drejtës themelore të saj, që është vota. Ajo që ndodhi ka shumë arsye, sipas meje. Gjitha këto që përmendet ju janë elemente, janë variabla që e plotësojnë ekuacionin. Por sipas meje, kjo është edhe kryeministri Kurti e tregoi dje, mendojnë shumë mirë, që fatkeqësisht Kosova gjendet në një moment historik të rrezikshëm, të cilin ja kanë kriju vetë liderët e saj, para ardhes së kësaj qeverie, dhe sidomos presidenti Hashim Thaçi, i cili ka gjetë një ujdi, një pajtueshmëri me profile totalisht kontraverse. Këtu jemi dakord me fjalën kontraverse, totalisht kontraverse dhe për mendimin tim aksidentalisht në politikë dhe në diplomaci, siç është ambasadori Grenell, për cilin unë kam shkruar para 1-2-3 javë që Grenell nuk është Amerika, sepse jam i bindur që Amerika nuk është vlerë në të cilat ai vlerë për cilat Grenell i shefi CIA-s dhe NSA-t, National Security Agency, shkruante në Twitter ti je një idiot. Po, e kam pa. Shumë e rënd ishte. Dje në parlament, dje disa u gëzuan sepse thanë fitoi ambasada amerikane. Tash merreni me mend, normal që unë, siç mund dëni me pa, prapa meje kam flamurin amerikan këtu, sepse jam ndër ata që... Nuk jeni ndo pak golist? Nuk jeni ngjyrë me pak golizëm duke jetuar në Francë? E kam edhe flamurin francez. Kam flamurin amerikan, francez, të Shqipërisë, flamurin kombëtar të Kosovës dhe të BE-s. Shumë mirë. Kështu që ne jemi gjithë pro-amerikanë. Ajo kuptohet sepse një Kosovar, një shqiptar i Kosovës që do të ishte anti-Amerik, ai ose duhet të internohet për një problem kështu perceptimit, ose një problem ose duhet ta ketë një interes shumë direkt personal. Përndryshe s'ka logjik. Tash, pse duhet që votat e qytetarëve të cilat u mbledhen në mënyrë shumë legjitime me 6 tetor, pse duhet gjitha këto vota të invalidohen, të dhunohen dhe themi që u gëzuam, u bë mirë që ambasada e rrëzoi qeverinë. Nuk jemi në vitin 89, atë 90, kur njerëz vërsuleshin drejt ambasada për shpëtim. Jemi në vitin 2020 dhe sot konstelacionet politike gjeostrategjike tregojnë që personat që flasin për politikë, personat që pretendojnë që e kuptojnë politikën në Amerikë, nga terrasat e Prishtinës me macchiato, nuk ja kanë idenë çfarë është duke ndodhur as në Evropë as në Amerikë. Sot administrata amerikane është administrata më kaotike prej zbulimit dhe vendosjes së Shtetit Amerikan nga George Washingtoni dhe Lafayette. Kjo është e provuar, e thënë, e rrahur çdo ditë nga mediat, nga autor, nga analistë në mbar Amerikën. Amerika është e para që është hall nga tipa si Grenell. Dhe ne qohemi në Kosovë, e dhunojmë vullnetin e popullit dhe i themi Grenellit, ja, si dhurat, bëre tash një tweet, se do ta bën retweet Donald Trump dhe do shkon në konferencë për shtyp për tregu se historikisht pas 22 viteve Kosova dhe Serbia arritën një marrëveshje, pavarësisht kush humbin atë marrëveshje, atij duhet një lajm sepse në çdo rast ku ka marrë pjesë në politikën e jashtme ka bë terror dhe kaos. Në Korenë e Veriut është fiasko totale, në Iran është fiasko totale, në Ukrainë fiasko totale, në lindjen e mesme edhe më fiasko me Palestinë, me Izrael. Nuk e ka absolutisht sot politika jashtme amerikane as një lajm pozitiv nga bota. Dhe ne duhet bëhemi kurban tash. Ju po e vendosin në perspektivën e zgjedhjeve në nëntor, zgjedhjeve presidenciale.
Por nuk është Kosova shumë e vogël për të influencuar komportimin elektoral të Amerikanëve? Kjo mund, logjikisht kështu, ju keni drejt, por kur Fox News bën krye-lajm në nënshkrimin e një marrëveshje hekurudhore mes një personi anonim nga Kosova me një person tjetër anonim nga Serbia në ambasadën amerikane në Berlin, atëherë këtu shtrohet pyetja pse gjithë kjo rëndësi dhe i njëjti tweet bëhet retweet nga presidenti amerikan, atëherë kemi drejt mendojmë që Public relations. Po, kemi drejt mendojmë që janë një farë lloj chasse à la sympathie. Kanë dalë në gjah për gjetë një lloj simpatie jashtë. Kam kaluar përtej çdo lloj orari të logjikshëm për reklamat. Një pyetje të fundit i nderuar profesor, si do të shkojë fati politik i Kosovës ndërkohë që po përballet njëkohësisht edhe me krizën e virusit? Si e shihni ju? Fati politik i Kosovës duhet të rikthehet. Qeveria është tash qeverinë e rrëzuar e dorëhequr, konsiderohet në kushtetutë. Albin Kurti, më falë, Ramush Haradinaj vazhdoi gati 6 muaj mbas dorëheqjes. Zgjedhjet e tjera. Kështu që jemi në krizë, nuk do ketë as zgjedhje as qeveri të re për momentin. Me siguri presidenti do ta rimandatoj vetëvendosjen për tentim krijimin një qeverie të re. Nëse nuk arrihet ai krijimi një qeverie të re, formimi një qeverie të re, atëherë vendi duhet të shkojë në zgjedhje sipas rregullave. Por në vakit politike që ndodhin aktualisht në Ballkan, edhe kushtetutat mund të reinterpretohen bazë të pazareve aktuale dhe të interesave aktuale, kështu që mund të ketë puç mbi puç dhe na bëjnë befasira tjera para pranverës, kështu që unë pres që Kosova, qeveria Kurti të kryj punën me virusin gradualisht, të shkojmë në pranverë dhe rreth qershorit të dihet kur do kemi zgjedhje të reja dhe pastaj legitimiteti të rikthehet në popull dhe populli të flasë drejt edhe një herë a do Kosovë me shtetësi normale apo do Kosovë si monedhë kusuri për cilin t'i teket për cilin do ambasador, cilin do të dërguar special, që nuk përfaqëson realisht dhe bashkuara, si shtatë. Absolutisht jo, që janë turist, që janë me një job description, që janë turist diplomatik, që kur në jetën e tyre s'kan lexuar asnjë artikull për Kosovë, nuk janë as dieni çfarë lufte ka ndodhur në Kosovë, kanë jeta krejt tjera, janë angazhime krejt tjera, me interesa krejt tjera, kështu që nuk kemi dalë nga i cikli kur ne kishim bëni me Tom Lantosh, me Elliot Engel, me Richard Holbrooke, me Chris Hill, me Lynn Albright. Nezir Kragi, do doja ta vazhdonim absolutisht të bisedë bashkë edhe më shumë, sinqerisht nuk besova që me Skype do shkonim gati 50 minuta. Unë të falenderoj, pa e ndërprer linjën 1 minutë të regjia, do doja të kujtoj edhe një për teleshikuesit që personi që shihni në ekran është pedagog në Universitetin Paris Est Kretej, ka mbaruar gjithmonë shkenca politike në një tjetër Universitet të Lindjes Parisit Marne-la-Vallée, atje ku është dhe Disneylandi, më pas ka studiuar për vendimarrje strategjike dhe menaxhim risku në Stanford, kështu që ishte kënaqësi shumë profesor që folëm bashkë për situatën e koronavirusit në Francë, në botë, implikimet dhe situatën politike në Kosovë. Faleminderit. Kënaqësia ishte ime, ju përshëndes. Nderuar teleshikues, mbas kësaj bisede do të kalojmë në ndërprerje publicitare, do të rikthehemi më njëherë pas pak.